Mendoj që mosha nuk është shumë më rëndësi, që ka më rëndësi shëndeti. Se ka njëri që i ka 80 vjetë, po është i fort me shëndet. Dhe i pa problem e kryn haqjin. Dhe ki njëri që 60 vjetë, po është i smut, i lomit, a i nuk është për haqjë. Për haqjë duhet me qurë shëndetin, jo moshen. Mosha gabim. Shëndeti është mirë, dhe ki ti 30 vjetë o smut për i zemrës, o smut për i asaj nuk mune i përbalan. Po ki ti 70 vjetë, 80 vjetë, po i fort, mashallah, i ka qurë zotë i shëndet. Dhe ai e kryen pa probleme haxhin. A të thotë kjo që në momentin që u jepet mundësia që momentin që jepet mundësia et. Po këtyre shëndetin të maspari, qysh e me shëndet? Je mirë et, jo moshën. Dhe këtu, unë e kisha pas një apel, ose një këshill, gjithë qytetarëve, xhamatit, njerëzve që na ndjekin mes ekranit tuaj, që rase kanë ndërmend me shkuën hajz ndonjëherë, shko regjistraftash. Shko tash në këshillat e bashkive islame në për Kosovë dhe tash bëni paret. Pej tash nësja. Sa so, vun. Dhe ulemaja e kanë precizuar shumë këtë punë. O gjellartë e mëdhaj kanë thamë djetartë rase i ki paret dhe i ki mundësit dhe nuk shkanë të nëzët deka dhe shkoj një qimë bedela për ty kur gjësë është aja. Edhe një herë e për seris. Rase i ki mundësit me shkun haqë dhe lenë sot nesër mas një vjeti, mas dy vjeti edhe nëzën vdekja. Ska bedel për ty, shë e vi, kryej muhabet, atër shkët tash, nisu tash,